Bonjour madame, bonjour monsieur, nous poursuivons notre travail. Përshëndetje de zonja dhe zotrin, ne vazhdojmë me punën tonë rreth biografive të filozofisë. Alors, la philosophie de Platon. Atëherë, sot kemi filozofinë e Platonit. Date de vie de Platon, probablement 400 avant 9, 347 ans avant la naissance du Christ. Ok, vitet e gjësisë e jetës e Platonit, shtrejnë nga 429 dhe në 327, vitet 327 a parë lëjës e Krishtit. Source sur la vision du monde de Platon. Dialogue. Burimet që ne kemi rreth vizionit të botës që kishte Platoni, janë dialogjet e Platonit. Biografie courte de Platon. Një biografi e shkurtër rreth Platonit. La date exacte de la naissance de Platon est inconnue. Data exacte e lindjes së Platonit është e paditur. Suivant des sources anciennes, la plupart des chercheurs pensent que Platon est né en 429 ou 428 ou 427 ans avant la naissance du Christ. À Athènes ou à Égine, au plus fort de la guerre du Péloponnèse entre Athènes et Sparte. Ok, doucement. Alors, si tu stammes dans le parc, dans l'India et Platon est pas une roue, pour ce pas brimer antique de la disponible. Dhe kërkimet e shumta që janë bërë, mendohet që Platoni ka lindur rreth vitit 429 ose 428 para lindjes së Krishtit, ose 427 para lindjes së Krishtit, dhe në Athinë, në Greqinë antike, në Egjin, në luftën e Peloponezit e cila zhvilloheshe mes Athinës dhe Spartës. Platon est né dans une famille d'origine aristocratique. Platon est né dans une famille aristocratique. Aristocrate. Platon était un élève de Socrate. Platon était un élève de Socrate. Après la mort de son professeur, il a beaucoup voyagé. Pas dès que ce professeur était ici, a udhëtoi shumë. En 387, Platon retourna à Athènes. Où il fonda sa propre école, l'Académie. Në 300 në vitin 387 Platoni rikthehet në Athinë dhe hedh themelet e shkollës së tij, shkollës dhe akademisë së Platonit, nga e cila lind shkolla dhe akademia e Platonit në Athinë. Platon a donné des connaissances aux étudiants par le billet de dialogue qui, à son avis, permettait à une personne de mieux connaître la vérité. Në këtë shkollë, Platoni i mëson të nxënësit të tij të përfitoshin dije nëpërmjet përdorimit të dialogut. Les professeurs et les étudiants de l'Académie vivaient ensemble. Professeurs et étudiants de l'Académie jetonin së bashku. Un fait intéressant est que le célèbre Aristote était originaire de l'Académie. Një nga faktet që e bën të famshëm Platonin vjen pikërisht nga Akademia. Platon âgé de 80 ou 81 ans, meurt à Athènes en 347 ou 346 ans avant la naissance du Christ. Si që stamë datat rreth lindjes dhe dekes e Platonit janë të paqarta, Platoni vdiq në moshën 18 apo 81 vjeç rreth vitit 327 ose 326 para lindjes së Krishtit. Platon étant des philosophes majeurs de la pensée occidentale et de l'antiquité grecque en particulier. Platon ishte një nga mendimtarët dhe filozofët më të mëdhenj që ka njohur bota oksidentale dhe bota antike greke. Ses œuvres essentiellement sous forme de dialogue se présentent comme une recherche rigoureuse de la vérité sans limitation de demain. Okay.
veprat e tij bazohen kryesisht në një punë rigoroze rreth kërkimit të së vërtetës, pa pasur limit, do të thënë kërkimi të vërtetës për Platonin nuk ishte limit për të shkuar deri në fund. Platon est le premier philosophe dont les écrits nous soient parvenus, non pas en bref passage cité par d'autres, mais en entier. Passages et veprat e Platonit janë nga passages e parë të cilat ne kemi arritur t'i kemi, por jo në tërsi. Vetëm disa nga veprat e passages e Platonit mund të kemi arritur të kemi. Platon a créé la doctrine des idées. Platon ishte ai i cili kroi doktrinën e ideve. Cette doctrine a quatre composantes. Kjo doktrinë e Platonit ka katër përbërës. E parë. L'idée ou la pensée est primordiale par rapport aux objets du monde matériel. Ideja e parë ose mendimi i parë është primordiale, shumë i rëndësishëm në raport me objektet e botës materiale. 2. Les objets du monde matériel sont temporaires, mais les idées sont éternelles. E dyta, objektet e botës së përditshme janë të përkohshme, por mendimet janë jetojnë në përjetësi. 3. Les objets du monde matériel sont des copies de concepts et les copies sont toujours pires que l'original. E treta, objektet e botës reale janë një kopje e mendimeve dhe koncepteve të mendjes sonë. Dhe gjithmonë kopjet nuk janë aq të vlefshme sa originalia. 4. Les idées existent séparément des objets du monde matériel. E 4. Idet dhe mendimet ekzistojnë në mënyrë të pavarur nga objektet e botës reale. Selon Platon, l'univers se compose du monde des idées, c'est l'original, et du monde des choses matérielles, c'est la copie. Sipas Platonit, universi përbëhet nga bota ideve, e cila është bota originale, edhe bota e gjërave materiale, e cila është kopja e botës originale. Platon considérait le monde des idées comme seul réel et éternel, et le monde des choses matérielles, fantomatiques et temporaires. Platon konsideronte botën e objekteve, botën e ideve dhe koncepteve dhe mendimeve si botën e vërtet dhe botën e përjetëshme, ndërkohë që konsideronte botën e jashme, objekteve materiale, si një botë fantomatike dhe një botë e përkohshme. Platon a kreje la doktrinë de l'âme. Platon ishte i cili krijoi doktrinën e shpirtit. Platon croyait que l'âme n'est pas matérielle. L'âme interagit avec l'horizon, avec l'esprit et les sentiments étant le lieu de leur séjour. Platon y pensait que spirti nuk është vetëm arsye matérielle, nuk është vetëm arsye materiale, por spirti ndërvepron shpirti ndërvepron me mendimet, me arsyen dhe me sentimentin dhe me ndjenjat, etant le lieu de leur séjour. Duke qenë gjithashtu dhe vendi i qëndrimit të tyre. Platon croyait que le raison est la partie cognitive de l'âme. Les émotions sont la partie sensuelle de l'âme. L'esprit est la partie volontaire de l'âme. Platon pensait que arsyeja est pjesa kognitive e shpirtit. Emocionet është pjesa sensuale e shpirtit dhe shpirti, do më thënë mendimet e ndërgjegjes, është pjesa më volontare e shpirtit, pjesa më dëshirshme e shpirtit. Platon kreje la doktrinë de l'amour. Platoni kryoj gjithashtu edhe doktrinën e dashurisë.
Platon considérait l'amour comme une fusion de deux natures dont le but est la vérité ou la connaissance philosophique. Platon e konsideronte dashurinë si një si një shkrirje e dy natyrë, s'është? Natyrë, oui. E dy natyrave. Do me thënë, qëllimi është e vërteta në ndërgjegjen filozofike. Platon croyait que l'amour est basé sur la beauté spirituelle, que l'amour n'est pas basé sur la beauté corporelle. Platon i besonte që dashuria bazohet në bukurinë e shpirtit, që dashuria nuk bazohet në bukurinë vetëm trupore. Le véritable amour ne cherche pas le charnel, mais le spirituel. Cet amour ne cherche pas le temporel, mais l'éternel. Kjo dashuri, sipas Platonit, nuk kërkon vetëm vetëm mishërorin, por kërkon gjithashtu dhe shpirtërorin. Kjo dashuri, sipas Platonit, kërkon jo vetëm të përkohshmen, por kërkon më shumë të përjetshmen. Cependant, l'amour n'exclut pas les relations sexuelles. Por gjithsesi, kjo dashuri nuk përjashton të marrëdhëniet seksuale. Quelles sont les caractéristiques de la philosophie de Platon? Cilat janë karakteristikat e filozofisë së Platonit? Sa filosofie a quatre caractéristiques intéressantes. Kjo filozofi ka katër karakteristika shumë interesante. E parë. Propension à réviser ses propres croyances. Propozon që të rishikojmë besimet tona. 2. La créativité intellectuelle est très appréciée car elle traite des idées. Et dyta, créativité intellectuelle est shumë i rëndësishëm dhe shumë i vlerësuar te Platoni sepse ajo trajton idet. 3. Platon avait une vision critique du phénomène de politique. Et treta, Platoni kishte një vizion shumë kritik rreth politikës. 4. La principale méthode philosophique de Platon est la dialectique. Et 4. Metoda principale e metoda parsore e Platonit, metoda filozofike parsore e Platonit ishte dialektike. Dans la compréhension de Platon, la critique n'est pas une négation de quoi que ce soit, mais une analyse sobre et objective de la réalité. Sipas kuptimit të Platonit, botkuptimit të Platonit, kritika nuk është vetëm një mohim i asaj që është, por një analizë e kthjellët dhe objektive rreth realitetit. L'intellectualité de Platon n'exclut pas la spiritualité. Intellektualiteti i Platonit nuk e përjashton shpirtërorin. Bon, merci, à bientôt. Atëherë shumë faleminderit dhe shihemi së shpejti.